Ju përshëndes të ndëruar shikues, ju përshëndes. Ja ku u takuam sërish bashkë në fundjavë këtu në emisionin Hapësirë Blerët në ekranin e televizionit shqiptar. Sot për kënaqësinë tuaj do të flasim për gështenjën, për këtë pemë mitike e cila ka bërë histori në një farë mënyre. Do të flasim për përhapjen e saj, gjeografinë, për prodhimtarinë, pse jo dhe për problematikat që ndeshim vitet e fundit tek pema e gështenjës. Dy javë më parë të ndëruar shikues, ne kemi folur në emisionin Hapësirë Blerët për udhirin. Dhe sot flasim për një tjetër bim, për një tjetër pemë të skajshme, siç është gështenja. Imagjinoni se çfarë vendi mrekullueshëm është Shqipëria, ku kultivohet udhiri, gështenja, agrumet dhe të gjitha pemët frutore, pra një vend i bekuar nga Zoti. Të ndëruar shikues, sot për të biseduar për gështenjen, jemi vendosur në Librazhë dhe pikërisht këtu në zonën e njohur të Gurakuqit, ku ndodhen dhe masivet më të mëdha me gështenja. Do të flasim për gështenjen në përgjithësi në Shqipëri. Do të ndalojmë në Tropoj, do të ndalojmë në Pogradec dhe pikërisht këtu në Librazhë. Të ndëruar shikues, duhet theksuar se gështenja si një pemë interesante, si një frut mjaft i kërkuar, sigurisht që nuk ka kaluar pa vëmendjen e specialistëve më të mirë të bujqësisë së përbotshme, por dhe të specialistëve shqiptar. Mjaft libra janë shkruar për gështenjen dhe shkencëtarët e bujqësisë shqiptare kanë dhënë informacione shtëruese të ndëruar shikues. Në origjinën e saj, gështenja ka tre specie, siç janë ato europiane, aziatike dhe amerikane. Gështenja ëmbël, Castanea sativa, nganjëherë njihet me emrin gështenja spanjolle, e cila është e vetmja specie atje. Karakterizohet në përgjithësi me një rritje të ngadalshme, por arrin në gjatësi me ato amerikane, trup të drejtë me një harmonizim teksture. Është disi më pak e ndjeshme ndaj kancerit të gështenjës sesa grupi amerikan i gështenjave. Fruti pak a shumë ka mallësinë e frutit të gështenjës kineze, por është më i ëmbël. Speciet aziatike paraqiten më rezistente sesa speciet e tjera gjinisë Castanea ndaj kancerit të gështenjës. Gështenja kineze në grupin e aziatik duket të jetë më ëmbël dhe përgjithsisht janë më të mëdha se ato amerikane. Gështenja kineze është më rezistente ja grupit aziatik me një shtrirje nga jugu i Kinës deri në veritë e Pekinit. Speciet amerikane konsiderohen si grupi me trupin më të gjatë, por me fruta më të vegjël dhe më pak të ëmbël. Kjo specie paraqitet me vlera më të larta në aspektin e përdorimit si material drusor, si dhe një mundësi ekzistence për botën shtazore e tegër. Gështenjat amerikane përmbajnë tre fruta secila. Përgjithsisht e abortoi njërin nga ata edhe rritin vetëm njërin frut. Në rastet e hibridizimit të grupeve të tjera me ato amerikane, gjethet përngjasin me nënën amerikane, por identifikohen nga ekspertët duke u bazuar në ekzaminimin mikroskopik të pushit. Të ndëruar shikues, përpara se të prekim aktualitetin e gështenjës, do të shohim së bashku se cili është përshkrimi morfologjik dhe botanik i gështenjës. Castanea sativa është dru moroik, gjethërenës me trunk të degëzuar nga 3 deri në 4 metër, me levorët përhime dhe shumë të qara shpesh lakuara spiralisht dhe më kuror të gjerë dhe madhështore. Degët e reja shpesh pushlore, të murmë të blerta. Sytë dy reshtore me mëllunga të vendosura në 5 rrjeshtat formuara nga 3 mëllunga secili. Gështenja trajtohet më shumë për prodhimin e frutit sesa për drurin. Shija dhe vlera e madhe ushqyese janë një orë që në lashësi. Në shumë raste ka zëvendësuar dhe bukën disi, duke strehuar njerëzit në situata të vështira me pushtuesin. Me zgavrat e përdora shumë, sidomos në Shqipëri, siç kanë qenë ato të matit. Pyjet e gështenjës, sidomos në kohën e lulëzimit, përbën një kullot shumë të pasur për bletët. Gështenja me kurorën e saj madhështore, me sistem rënjor zhvilluar, luan një rol të rëndësishëm për mbrojtjen e tokave nga erozioni. Gështenja është dhe mbetet një druçje i përket Evropës qendrore. Ajo është e përhapur rreth Mesdheut. Sipas studiuesve, kufiri verior i përhapjes natyrore të gështenjës kalon nëpërmjet Zvicrës, Tirolit të Jugut dhe Istrias në drejtim të Hungarisë. Kufiri jugor është më i përcaktuar, ai kalon në Afrikë duke përfshirë edhe Marokun, Algjerinë dhe Tunizinë. Në perëndim arrin detin Kaspik. Megjithatë përhapja natyrale dhe adheu i gështenjës edhe sot nuk janë përcaktuar. Kjo rrjell se gështenja është kultivuar që në kohë të vjetra.
Gështenja sot është përhapur në mjaft vendet e botës, Kaukaz, Krime, Ukrajin, Gjermani, Itali, Spanjë, Francë, Zvicër, Hungari, Ish Jugoslavi, Greqi, Kinë, Kore, Japoni, Filipine dhe Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Një aral mjaft i rëndësishëm i rritjes së gështenjes në Shqipëri, të ndëruar shikues, është Librazhdi, pikrisht vendi ku jemi vendosur ne, Gura Kuqi. Në territorin e Librazhdit ka në disa zona, në fakt, parcela me gështeja, por masivi kryesor dhe më i madh ndodhet në fshatin Gura Kuqi. Atje është një shtrirë territoriale rreth 300 hektar me gështenja. Ky pyll është edhe pylli më i vjetër, sepse mendohet që daton që nga periudha e Romakëve. Ishte një periudhë kur ky masiv në fakt degradoi, por në atë kohë Këshilli i Fshatit kaluajti një rol mjaft të rëndësishëm për ta rikthyer pra në kushte optimale. Në atë kohë Këshilli i Fshatit, që në kohën e Mus Ballgjinit, Këshilli i Fshatit vendosi që për 25 vite me radhë të mos lejohej që asnjë lloj baktie që mund ta dëmtonte të shkonte në këtë pjesë. Do të thënë, ishte aq strikt vendimi, sa që nëse do të kapesh një fshatar me bakti apo me kuaj duke e prej apo duke e shfrytzu pyllin, me njerë Këshilli i Fshatit bënde sekuestrimin. Gështenja është baza e jetesës, pra është baza e të ardhurave në këtë fshat. Pra një pjesë e mirë e familjeve, me të ardhurat që sigurojnë nga shitja e gështenjës, sigurojnë dhe mbi jetesën, pra ushqejnë familjen. Një famnyrë është pjesë e historisë së fshatit. Është pjesë e historisë dhe vazhdon të mbetet pjesë e historisë, pra është baza për Gura Kuqin. Pra Gura Kuqin vetvete identifikohet, përveç tjera është edhe nga gështenja, pylli i gështenjës. Të ndëruar shikues, të gjithë ju e keni dëgjuar shprehjen e famshme gështenja e Tropojës. Kjo tregon më së miri faktin se në këtë habitat gështenja është mjaft e pranishme. Masivi gështenjes në rrethin e Tërpojës është i shtrirë nga njësia administrative Lek Bibaj, vazhdon njësia administrative Firz, Bunjan, Tërpoj, deri kufi me Kosovën. Janë mbi 2000 hektar, 2000-2500 hektar. Njësia administrative që ka ma me shumis si përfaqen është Bunjani me 800 hektar, Tërpoja me 500 hektar, Margegajt me 300 hektar, Lek Bibajt 270 hektar, Firza 20 hektar dhe Bytyçi 15 hektar. Gjësej bajnë 2000 hektar. Vitet e fundit ka marrë një zhvillim të madh, sepse frutat e gështenjes kanë pas tregun e sigurt, kështu që interesi fermerëve në rrethin e Tërpojës që mbashtojnë gështenja është rritur nga vitin vit. Pse? Sepse çmimi i tyre ka qenë i mirë dhe kanë pas të ardha ekonomike në shitjen e frutave. Në përgjithësi, frutat e gështenjes në rrethin e Tërpojës eksportohen 70-80%, pjesa më e madhe në Itali. Grumëllimi është bërë me
me shumicë deri në 1500 lekë të vjetra. Ka anshtrit interesi i fermerve. Fermerët e rrethit tërpojnë se në përgjithësi me financimet e vetë e tyre kanë bërë edhe pastrimin e kashnjeteve të tyre për t'i mbledhë më mirë, për të mos lënë as i kokër në tokë. Në rrethin e tërpojnë gështenja ka një mosh mbi 100 vjeqare. Ka nga 100 dhe 150 mund shkojnë në pyllin e gështenjes. Kjo është e trajtuar kryesisht ashtua me farë dhe me lastarë. Në përgjithësi, kjo është rrit në natyrë, edhe ka ardhë duke u rritë sipërfaqja, duke u rritë mbas viteve 90 ka një rritje sipërfaqje sepse fermerët janë të interesuar për të rritë sipërfaqjen duke pa lëvërdinë ekonomike nga të ardhat që kanë krijuar me frutat e gështenjes. Kemi 2-3 vitet e fundit që janë mbjellë edhe me pemtore, me gështenje të shartuara. Konkretisht, ne jemi në një masiv gështenje që duken që janë shumë të vjetra, mbi 100 vjeçar, janë gështenja shekullore. Në vite të racionit të buks ose në vite lufte, këta kanë qenë buk për fshatarët e këtyne zonave. Pra, është një shprehje në malësi që thuhet buka në rrem. Po gradeci në jug të Shqipërisë, të ndëruar shikues, është një tjetër areal ku gështenja është mjaft e përhapur. Gështenja në përgjithësi është një bim native, vendase në përgjithësi, ka gjetur kushtet e përshtatshme dhe zhvillohet normalisht, përbën rreth 1.3% të sipërfaqes totale të fondit pyjor në Shqipëri dhe shtrihet kryesisht në tokat silicore të lehta dhe rrallë herë në përbër tokat gjilqerore. Në Pogradec kemi një sasi për rreth 700 hektarësh pyje me gështenj, 600 hektarë ndodhen në zonën e mbrojtur, që janë kryesisht në fshatin Gështenjas, i cili ka marrë emrin nga bima e Gështenjës, në fshatin Vërdov, Rëmaj dhe në kurorën e qytetit të Pogradecit. Pyjet e gështenjës janë kryesisht pyjet të rinj, me një moshë që varion 25 deri në 30 vjeçare, pasi pyjet e vjetër janë zvendësuar tashmë me pyjet e rinj, pasi janë dëmtuar. Në periudhën komuniste, me sa kam një informacion, ka rënë sëmundja e gështenjës, e lëvorës e gështenjës, dhe janë prerë drurët e sëmur, dhe tashmë është zvendësuar pylli i vjetër me pyjet e rinj që tashmë trajtohen si cungishte. Kryesisht pyjet e gështenjës janë pyjet të pasur dhe me faun. Kryesisht mund të përmendim derat e egrë, të cilat preferojnë frutin e gështenjës. Gjithashtu mund të kemi praninë e ujkut, ariut, delprës. Domethënë, nga informacionet që mbledhim ne, nga kryesisht nga personat që merren me aktivitetin e blegtorisë, me çobendë e zonës, kemi një prani të madhe të kafshëve të egra në zonë. Gështenja si dru duhet parë për prodhimin e frutave më tepër se sa shfrytëzimi industrial apo përdorimet e tjera që gjen edhe rëndom gjendet, domethënë edhe përdorimi për dru zjarri. Duhet shtuar vëmendja dhe kujdesin ndaj këtij druri, pasi duhet rritur edhe prodhimtaria për ton për hektar për gështenjën, pasi sot aktualisht në masivet e gështenjës së Pogradecit prodhohen diku tek 4 ton për hektar frut i gështenjës. Dhe fruti i gështenjës së Pogradecit është një nga frutat më cilësorë që njihet edhe në gjithë Shqipërinë, sidomos më tepër për ëmbëlsinë dhe cilësinë është fruti i gështenjave të Zërvaskës ose fshatit Gështenjës.
Duhet theksuar të ndëruar shikues se përdorimi i gështenjes si frut i pjekur ose i zier është bazik, por nga ana tjetër, mjaft njerëz e bëjnë atë të pranishme në kulinari. Pra cili është roli i këtij fruti interesant të gështenjes tek kuzhina? Gështenja konsumohet e pjekur, e zier, edhe mund të bëhet mill, edhe me millin e gështenjes mund të bëhen gjithë llojet e pastave, çokoladave, mund të bëhet edhe bukë. Në një rast konkret, kuzhinieri Ajshe Caka ju ka servirë gjitha gatimet që bëhen me millin e gështenjes. Edhe gjellëna ndryshme. Kështu që ka hyrë një traditën e kuzhinës tërpojës që të bëhen edhe gatime për turista, për të huqë, sidomos që vinë kërkojnë këto gatime tradicionale. Edhe bira e prodhuar nga gështenja mbetet shumë karakteristike dhe e veçantë, sidomos në Britaninë e Madhe. Përgjithsisht produktet e gështenjes janë shumë të shtrenjta. Në Evropën e Jugut përftohet një miell nga gështenjat, që është ngjashëm me atë të grurit, në aspektin e përmbajtjes së proteinës dhe amidonit, por përmban me pak gluten. Buka dhe keku i prodhuar nga ky miell kërkon të shtohet dhe përzierja e miellit të grurit, mbasi ka tendencë të precipitojë në kohën kur përgatitet brumi. Kuzhina italiane ka prodhuar shumë herë të ashtu quajtrin polenta, shumë para se të introduktohej misri nga kontinenti i ri, Amerika. E njëjta gjë mund të thuhet që gështenjat kanë qenë ushqimi bazë para se të hynte patatja në Europë. Të ndëruar shikues, pas përdorimit të gështenjes në fushën e kulinarisë, si fruti pjekur i zier, apo gjellëra të ndryshme, ëmbëlsira, madje edhe bërja e bukës me të, shtrohet pyetja, a ka vlera në mjekësinë popullore fruti i gështenjes? Që nga kohët e lashta njerëzimi e ka përdorur gështenjen, jo vetëm për vlerat e saj ushqimore, por në të njëjtën kohë për vlerat në mjekësinë popullore, që japin asaj një dimension tjetër. Duke filluar nga pranvera, konsumi i sytave të freskëta rrit nivelin e qarkullimit të limfës në organizmin e njeriut. Në fillim të verës, kur gështenjat janë në lulëzim, rekomandohet një çaj lulërisë së gështenjes në rastet e dhimbjeve të barku. Çaji i gështenjes mendohet se është ilaçi më qetësues në rastet e acarimit të mukozës me 30 gram gjethe në një gjysmë litri ujë të nxehtë në përzierje me egjërim. Rekomandohet të mbulohet ky ekstrakt dhe të pihet në një temperaturë të vakt, çdo gjysmore apo sa herë të jetë e nevojshme. Duke filluar nga sezoni i vjeljes, maturimit të frutit, ngrënia e gështenjes rekomandohet për trajtimin e gastritit dhe gastroenteritit, apo në rastet e humbjes së gjakut nga hunda, si dhe të dhimbjeve të mesit. Nën produktet e gështenjes janë shfrytzuar dhe në kozmetik për ngjyrosjen e flokëve, dhe nuk është e rasti që vargjet në folklorin popullor shpesh i drejtohen vajzave flokë gështenjë. Këtu në këtë seksion ka munguar tradita popullore trevave të lidhura me gështenjen, sidomos në aspektin e përdorimit të gjithë organeve të bimës, rënje, trungu, luleria, gjethet dhe frutat në mjekësinë tradicionale popullore. Duhet të themi jo me shumë krenari të ndëruar shikues se gështenja është vërtet një frut i mirë, por është një frut të cilit më shumë i marrim se sa i japim. Por për të patur masive të shëndetshme me gështenja, nga tropoja deri në pogradec, duhet kemi parasysh që ta mbrojmë nga sëmundjet dhe dëmtuesit e ndryshëm. Duhet të kryejmë të gjitha shërbimet e mundshme agroteknike, sidomos ato që kanë të bëjnë me shëndetin e vetë pemës. Vitet e fundit, prodhimi i gështenjave ka rënë pikrisht për shkak të sëmundjeve dhe dëmtuesve të ndryshëm. Jetojmë në Gurrakuq, fshati Gurrakuq quhet Berç, quhet ai pëllëzimi aty. Kufizojmë me shmilin dhe problem me gështenjën kemi pas thajlin. Këtë vit tja prodhimi shumë i dobët. Prodhimi i dobët, edhe nga thellësira, por tharja është kryesorja. Se s'kemi mundësi që ta mulojmë. Kemi mundësi që ta mulojmë, t'i shërbem, t'a grasisim, t'a vadisim se s'ka ujë atje. Po të bëjnë një sprëkatje si i kara i for mize, është e dheshat e degën. Edhe shikojë unë, po adi me ata qunat për qatë dhe bëjmë e shërbëjmë. Së mundi të mullëm me pëticite, me helme. Me ndryshimin e klimës, shikojmë që së mundi e ndryshme janë bërë shqetsim, janë bërë vërtet shqetsim. Një pjesë e kështejeme po degradojnë përshka këtyre së mundjeve dhe mungesës e ndërhyrjeve të strukturave përkatëse për parandalimin e këtyre problematika. Shikojmë që çdo vit vjen duke rënë prodhimi. Pra nga viti në vit vjen duke rënë. Në fakt do ishte mirë që shteti t'i kthente syt për këtë pjesë edhe të bënte diçka. Bënte diçka
të bësh një pastrim, një ndërhyrje, krahasitje, spërkatje për smundje ndryshme, me qëllim që degradimi mos vazhdoj më tej. Po ashtu ka nevoj për mbjellje të reja, dhe më thënë në hapsira që kam betë bosh për shkak dëmtimeve ndryshme. Të nderuar shikues, këtu kemi mbritur në fund të emisionit Hapësirë Blerë për ditën e sotme. Emision të cilin, siç ndoqet, ja kushtuan pikërisht gështenjes kësaj peme fisnike. Folëm për origjinën e saj në botë, për përhapjen e saj në Shqipëri, për prodhimtarinë, për problematikat. Të nderuar shikues, këtu bashkë me operatorin Erin Telitin nga lartësitë e Çermanikës në Librazhë, ju urojmë një fundjavë sa më të këndshme. Deri javën tjetër, miropafshim së bashku rrugëve të Shqipërisë. Miropafshim.